Po i afrohen ditët e fundit në detyrë. Izmir Zeqiri, postin e kryetarit të Zubin Potokut e mori në një periudhë të tensionuar, kur serbët po protestonin kundër vendosjes së kryetarëve shqiptar në komunat veriore. Me kalimin e kohës, situata u qetësua dhe Zeqiri me sukses po e përfundon mandatin e tij në krye të komunës. Ai tregon se kjo periudhë nuk ka qenë fare e lehtë për të, megjithse shprehet krenar për të arriturat. Ishte një sfidë e madhe, sepse pala shumicë serbe që banon në këto komuna, do të ofrojnë një kundërshtim të ashpër themi ashtu, jo veç për kryetarin, të thotë se për kryetarët, mirë po në një fund për të penguar proceset procedurale, ligjet e Republikës Kosovës. Zeqiri thot se qytetarët serb kanë qenë në presion nga grupet kriminale, por pas partallimit të tyre në komunë filloi një bashkëpunim i mirë mes shqiptarëve dhe serbëve. Ndryshoi situata sepse ata akterë si duket do të pësun të bakull, do të përballë institucionet të Republikës Kosovës, në këtë rast që është policia që mon rend dhe ligj këtu, dhe ndryshoi pak situata në një pjesë e madhe qytetarëve u liruan nga ajo shtypje, themi ashtu, në ai presion dhe ishte një, që shme thonë, gatishmëri e madhe e qytetarëve të ofrojnë edhe bashkëpunimin, po edhe kërkesat. Tutje Zeqiri thot se kushdo që do ta udhëheqë komunën pas tij është i obliguar të respektojë ligjet e Republikës së Kosovës. Natyrisht që secili duhet jetë i vetëdijshëm që mrena kornizave ligjore duhet veprohet, se këtu ka ligje, nuk mund veprojmë si mastekeve të secilit. Dhe në momentin që atakohemi me shkelje procedurale ose ligjore, atëherë natyrisht që ligji duhet merret me secilin. Kryetarët të komunave veriore u zgjodhen kandidatët e partive shqiptare, pasi ata nga partitë serbe bojkotuan zgjedhjet e 23 prillit të vitit 2023. Ndërkaq kryetari i arshëm i komunës së Zubin Potokut do të jetë Miloš Pervoç nga lista serbe, i cili do li fitues në zgjedhjet lokale me 2877 vota.